Ma lejoni që në emër të qendrës personale rekrutimit të përshëndes të gjithë kursantët që dolën fitues në testet e organizuara në qendrën e personale rekrutimit. Ju përgëzoj për zgjedhjen që keni bërë. Ju faleminderit që zgjodhët bashkoheni me forcat e armatosura. Nuk ka më mirë se ti shërbesh vendit në uniform. Po një falënderim të veçantë kisha për familjarët, për prindrit që ju mbështesin. Ju falënderit dhe juve për edukatën, për rritjen me kujdes të bijve dhe bijave tuaj, që fëmijët tuaj të bashkohen me forcat armatosura. Ju falënderit shumë. Suksese të gjithëve. Mirupafshim Bunavi. Dalçi faqe bardh, kokën lart. Nderoni uniformën që do të vishni. Ju faleminderit. Të dashur dhe të nderuar prindër dhe të afërm të këtyre ushtarakëve të rinj, ju përshëndes dhe uroj që të filloni dhe ta përfundoni me sukses karrierën në forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë. Ju jeni pjesë e një procesi ligjor të përcaktuar mirë. Ne jemi përpjekur në maksimum për të shmangur subjektivizmin, ndërhyrjet në procesin e konkurimit të 960 aplikantëve që kërkuan të ishin pjesë e forcës së armatosur. Më vjen mirë që disa prej jush janë me arsim të lartë, do të doja që të kishim edhe më shumë vajza, jo vetëm 24, për jam i bindur që më shumë prej tyre do të kemi në raundet e tjera të konkurimit. Ti je ushtarak, është një privilegj i madh, duhet ta duash flamurin dhe t'i japësh edhe jetën për të. Ju do të kontribuoni në strukturat të rëndësishme të forcave të armatosur. Jam i bindur se shumë prej jush do të jenë nesër në misionet ndërkombëtare, në Afganistan apo diku tjetër, dhe ku do të duhet të sakrifikoni. E duam energjinë tuaj, forcën tuaj, përkushtimin tuaj, profesionalizmin tuaj, suksesin e 3 muajt e stërvitjes në Bunavi, mirë se erdhët në forcën e armatosur të Republikës së Shqipërisë. Suksese! Jam shumë e lumtur që tani më jam pjesë e forcave të armatosura të Shqipërisë. Ashtu siç besoj të jenë dhe ju gjithë pjesëmarrësit që keni fituar testime. Jam shumë e nderuar dhe privilegjuar për mundësitë të shkëlqyera që po na jepen këto. Ju falenderoj që po bëni kaq shumë për ne dhe ne jemi të gatshëm të japim me gjithë mundësitë tona, me gjithë forcat tona të përgjigjemi për ju. Ju urej sukses të gjithëve. Faleminderit. Dëshiroj të bëhem pjesë e forcave të armatosura, më duket një vend serioz, ka disiplinë dhe do përpiqem të jap maksimumin tim që të jem sa më dinjitoz, tarak i arshëm, i devotshëm i ushtrisë Shqipërisë. Ju faleminderit. Si shkoni? Mirë? Presojni që i këta komandantët. Sukses. Nga jeti? Sukses. Adje sukses. Sukses. Në kort. Bravo. Sukses. Ti nga je? Nga kukse. Sa jeni në gjëndje të veproni si shduhet, nën stres e këshu më rratë. Thank you.
Ja, jestem.